Kultura dhe traditat e 15 shteteve europiane zbritin në sheshin Gjergj Kastrioti në Lezhë, prezantimi erdhi nga nxënësit e shkollës në Lezhë, të cilët me flamurit dhe himnin e shteteve të ndryshme parkaluan në qendër të qytetit. Aktivitetet organizuan në kuadër ditës europiane të gjuhëve, ku përcohet mesazhi që fëmijët të mësojnë gjuhët e huaja si një nevojë tregut të punës për të patur të armë të sigurt. Këtë vit, dita europiane e gjuhëve të huaja erdhi në njerësi, fal bashkëpunimit me shkollën Lezhë Academic Center dhe qendrën kulturore në bashkinë Lezhë. Krijuam sot këtë aktivitet kaq të bukur me paradat e këtyre nxënësve kaq të mrekullueshëm. Për pak minuta na u duk sikur ne ishim në gjithë Evropën, në faktin pakshien e kulturës, të gjuhës, të muzikës, dhe pak sfat do shikon, do provoni dhe shien e ushqimeve të 14 shteteve që përfaqëson secili nga grupet e nxënësve të shkollës sonë. Një falënderim të veçantë që ju shkon këtyre fëmijëve që me shumë përkushtim janë veshur kaq bukur sot. Falenderojmë prindrit që na kanë ndihmuar për të na gatuar ato pamushime, të cilat nuk janë tradicionale shqiptare, por janë përfaqësojnë kulturën, traditën e atij vendit që nxënësit po përfaqësojnë. Një gjuhë e huaj është një horizont i ri, një vizion i ri. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme që të gjithë ne ta mësojmë atë. Një gjuhë e dytë, një gjuhë tjetër na bën dy herë njerëz. Dhe ajo që është më e rëndësishme, kjo që juve nxënës po bëni sot, tregon se ne promovon në fakt pranimin e diversitetit në kulturën tonë, në komunitetin tonë. Promovon atë që ne duam të inkurajojmë, paqe dhe dashuri të gjithë së bashku. Në këtë aktivitet përmes gatimeve të prindërve të nxënësve u prezantua edhe kulinaria 15 vendeve të ndryshme të Evropës, duke tërhequr vëmendjen e të pranishmëve mes të cilëve dhe turistëve huaj të cilët u bën pjesë e eventit.